në fakt 32 vjeçaria Oriana Gremi ishte lidhur fëmijën e saj poshtë në spitalin rajonal të Shkodër dhe që në momentet e para ajo ka qenë dyshim për ta mbajtur apo jo fëmijën. 32 vjeçaria ishte pak vite, edhe 5-6 vite që punonte në pastëri në Shkodër dhe ka shkuar shoqet e saj të punën për ta vizituar në spital dhe siç duket ka qenë ato që ja kanë mbushur mendjen për ta mbajtur fëmijën dhe për mos ta lënë institucionin në shtëpinë e poshtë se edhe deri në 3 vjeç në Shkodër për mos të braktisur. Aty dhe kështu që ka vendosur që ta mbajtë fëmijën fëmijën dhe në pas spitalit në Shkodër si ka mundësuar gjithë të mundësuar e nevojshëm duke bërë një dalje normale pasi ju ka një libur në foshnjën e saj duke dalë në vejmë në spitalit në në i Shkodër. Të janë momentet e para pasi një jetë. Në pas gjatë të volumës nuk e dite cilat janë të rëfanat e 32 vjeqare e cila edhe se fillimisht ishte përgatitur për ta lënë në institucion të vjen e saj ka vendosur që ta mbajë dhe nga ky vendim e ka çuar në pas në lumin kjer e ka ndështjel në një bateni e poshin e porta lindur dhe e ka lënë aty duke u larguar. Ka qenë misionare e kishën katolike që mbulon edhe zonën e Gualeni, fshatin ku jeton në një sinë rëtina, 30 vjeqarja, ajo që ka sinjalizuar policinë dhe pas si policia që dojnë në levite, ka rindër që në qejë, po është një të braktisë dhe pa jetë, ka përvenjë që kishtë në 30 vjeqarja në lumin kjerë, që lakë pas të është ndarkuar. Pas të është gjetur po është një pa jetë, normalisht është bërë arrestimi i 30 vjeqarja, Oriana Gremi, e cila në polici ka më një deklaratë, por nuk e di se sa do të marrë për bazë këtë deklaratë, se ka qenë një gjendje të rënduar dhe shoku. Çfarë ka thënë? Çfarë ka thënë në deklaratë? Nuk kam patur mundësi ta mbaj, ndaj kam vendosur që ta lë aty me këtë lloj mënyre gati çmimtore. Kjo lloj deklarate nuk e di sa do të merret për bazë që na është, por kanë gjendje të saj tepër të rënduar psikologjike që ka shfaqur këtë tim mendore të Shkodrës. Mendoj që në 6 janari ka dhe në kujer në lumin tjerë poshtë në sajtë dhe poshtë në gjithit më para që që dalë në spitalit dhe në një shkollës me datit 4 janari të këti biti. Dërko që me pas të zhvilluar edhe transa e fundi pra për masën e sigurisë ku 30 vjeqarja nuk ka fullur asë një fjallë dhe po ashtu e shfaqur e rënduar psikologikisht në gjykatë në shkallës të parë në Shkodër ku mbajt transa për masën e sigurisë dhe gjykatë dhe ndoti arrest në burë pa apart për 32 vjeqarën dhe po që prokuroria ka ngritur veprën penale ndaj sa i vrasu me spamet të tjerë si ku e se tërsa policia pendore e Shkodrës që ishte si veprën penale vrasje me dashje. Ky ishte fëmija i parë i Orianës? Po, fëmija i parë i 32 vjeqarës dhe se nuk ishte e markuar, ky ishte fëmija i parë. Me kë jetonte Oriana? Oriana jetonte me saj, saj pasi nëna dhe babaja kanë braktisur që një mosh të vogël dhe janë larguar nëna drejt Greqisë dhe babaj drejt Sirit dhe me pas një shoh drejt Italisë ku edhe ka krijuar familjen e tij dhe nuk kanë patur më interes për vajzën e tyre dhe 30 vjeçarin Oriana Gremi ka rritur daja i saj në fshatin Golem të Njësisë Rëtina. Ndërko që avokati mbrojtës i 30 vjeçarin ka kërkuar vepër penale vrasje të miturve, sepse parashikon më pak dënim se sa vrasje në rrethana të tjera, si thuhet, por një vada e ka refuzuar dhe ka pranuar kërkesën e prokurorisë vrasje në rrethana, si thuhet, dhe pas kësaj seance, 30 vjeçarja është dërguar drejt burgut të grave dhe vajzave në Tiranë, ku do të qëndrojnë në paraburgim dhe sa të njëjtë gjyqi themelit dhe më pas në fund të marrëve dhe gjykata të marrë vendimin e saj. Në kuptoj, atësia e këti fëmije fatkeq nuk dihet, sepse nëna kishte vendosur të mos i regjistronte atësin, apo emrin e babajt, nuk e ka bërë publik, Oriana. Po si ka mundësi që nuk është bërë i gjallë ende babaj këti fëmije? Nuk e di, a i kjo dhe shka që të kush në tjetë babaj, në shkarë, rëfana është ndohë dhe taj dhe kështë nuk është bërë i gjallë, po a i që është të sigurët është poshtë nuk ishte ati momentin kërë ajo e ka registruar dhe përshka problemeve apo kushtet në cilat ndodhe i fillimisht ka menduar që ta lërë në institucionin në shtëpinë e poshtë njësërë në dhejë në 3 vjetë në Shkodër, por e pa
e ka marrë në vete, duke dalë normalisht dhe sa për edhe atë veprim të rëndë, duke e lënë në ure e lumit kërë. Sa i përket babaj të foshnjës, është ende e pasharë, në kush mund tjetë pasin edhe në polici, nuk është shparqitës në kush dhe në këto momente dhe atë që e dive në 30 vjeqarja rëja në gremi e cilën nuk ka dhe detaje dhe kësaj. Për të shënuar është fakti që në gjykat ka qënë e pashoqëruar nga asnjë prej familjarëve të saj. E pashoqëruar nga familjarë, por fillimisht është paraqitur edhe pa një avokat mbrojtës, 30 vjeçari nuk ka pasur një avokat mbrojtës dhe në këtë mënyrë gjykata është detyruar që të thrasë një avokat kryesisht për të mbrojtur nga një avokat cili në mund të shteti shqiptar, sepse çdo person ka drejtë që të mbrohet me një avokat dhe në rastin kur personat nuk kanë avokatin e tyre për shkak të pamundësive apo të panavendimit, ndodhen atëherë në front shtetit dhe në këtë mënyrë avokati Bruno Pepaj është taktuar kryesisht nga gjykata shkallës së parë dhe ka më pjesë në këtë seancë, por fillimisht 30 vjeçari nuk ka pasur një avokat të saj për ta mbrojtur në këtë çështje. E kuptoj. Senat, faleminderit për gjithë aullësitë që përcollët në studio. Unë po vazhdoj bisedën ndërkohë me të ftuarit e mi për ta zgjeruar për te i rastit konkret, po duke u nisur nga rasti konkret patjetër. Dhe do doja t'i drejtohesha zonjës Shehu, psikologës së njohur, me pyetjen si ka mundësi një nën të krye një akt të tillë. Domethënë, si ja bën zemra të hedh foshnjën e poshta lindur në lumë, duke qenë e bindur se ai do të vdiste. Ola, unë të falenderoj për ftesën dhe më vjen keq që të takojmë për ngjarje, për të folur për ngjarje goxha tronditëse edhe për tragjedi të tilla. Ndërkohë që sigurisht duke u nisur nga kjo ngjarje e vogël në gjithë pjesën e shoqërisë, por njëkohësisht edhe ndërkombëtarisht, nëse do të flisnim, sigurisht që nuk është as e para, patjetër që kanë qenë edhe ngjarje të tjera fatkeqësisht.